Pe një lopa i kom bo të copa. Vetëm një e kom blej, kështu do ka pak a pak. Stallën e kom pas vetë shumë gjendet me rushme, por deshti Zoti 2024 shkoj pasula shumë ka 10 euro kila, e me pasul, me kollomoq, me grën, me drut mija të punu me traktor me parë, me përhall, i kom bo 20.000 euro edhe kom marru që stallë moderne. Na jemi 10 anëtar familje, do me vëlla, me kunat, vetëm fëmija ndjep se është, veç janë nuk del në punë, se tonë jemi në punë, se cilat punën e vet atë. Rënia nuk po dojnë, nuk po me punu çdo punë se bën me vullnet, është i suksesshëm 100%. Unë se një marrë me majt lopën, me e plejt, për shembull, tana punë që e ka katuni, me liruaren, me korr me drapën, me vjel pasul, me qëru me dorë, tana punë të fshatit unë i bëj. Për mua asnjë punë nuk e runë, s'ka të domthon kallaj për mua, të kam vullnet të jashtëzakonshëm. Mu çat ma shtet syni, unë e bëj. Nuk ka se bëj ata se bëj këto. Për mendimin tam, kafe luksos, ku ngjet një bukë me kap punën, me kap furkin, me kap drapin, me kap atje me vadit, domthon me bë tana punë. Si kafe s'u kurgjo. Ta shto kemi me shku të ferma jote, që sa krerë lopi 8 copa kemi, 8 krerë lopi kemi. Vetë kujdes është, do me thonë, edhe për lopë, Vetë për lopë, për tana punë që e pat, për tana kujdes në vetë. Me familje, fjallë, me këtë familje. I ma e vogël, do me thonë jemi në punë. Apo më nishme ja dojnë? Po, për ja dalim, për ja dalim. Se gjithë punë gjatë ditës. Na jemi 10 anëtar familje, do me thonë me vëlla, me kunat, do me thonë me shoqe, me fëmijë vëllak. Vetëm fëmija ndjep se është e pava dhe me në vogël ndjep. Po, që e ke për Veç janë nuk del në punë, se tonë jemi në punë, se cilat punën e vetë atë. Se pas mundësive. A shkojmi... Po, që shtallë kemi marru vetë, që shtallë që kemi marru vjetë vetë anake. Na ka bo 18 mijë euro, që kjo shtallë më se e kemi pas dobët. E ta se jetë mirë, po. A po dojnë kujdes? Po, a dojnë kujdes, natë, jenë dy ditë në zamje. Sa e në diti... Tre herë në ditë e ushqejmë, tre herë në ushqejmë, po. Ku të kemi kohë, në shojmë fush, po s'po kemi kohë, se në për ara të vadita, dhe ne, që të punë të maja, po kemi, ku të kemi kohë në shojmë, ku s'kemi kohë, i thjesht në menë, shumë. I kem 8 copa për marakat, e kështu, pe një lopa i kom bo 8 copa. Vetëm një e kom blej, kështu do ka pak a pak, stallën e kom pas vetë shumë gjendet me rushme, po deshti Zoti 2024 shkoj pasula shumë ka 10 euro kila, e me pasul, me kollomoq, me grën, me drut mija të punu me traktor me parë, me përhall, i kom bo 20.000 euro edhe kom marru që stallë moderne. Ka të dytë i ka një baba son, ka të dytë i kom person, ndërsa ka të i parë është për lopë. Do me thonë prej një lope ja ke nis Po, 8 copa me kom bo. 8 i ke Po, i kom bo. bo, pe një lopë, ka ta dali, ka pak. A u kone e vështirë për Jo, ty, a ke jo, pas kur ki, vullnet ja, dhe dashni? kur ki vullnet dhe dashni ndaj love, vullnet të jashtëzakonshëm bën të gjitha. Kur s'ki vullnet nuk ka kurrgjë. Ato atje në qoftë kemi pas semër për vitin 2025, e kështu me radhë vjen. E a i shet produktet e Po, qumështit? ja, e shesim djath. Djath, a? Djath po mazit edhe kemi për veti kosë djath edhe në. Gruja përgatit? Jo, kunata me masë gruja, një Okej. kunata, basta dita shqiptar është kunata me madhe, se mas, ata mas kunata me gruja. Veç kunata. E, a po ka njerëz të interesum që po blejnë edhe? Po, ja, po, kunata është e zoja shtëpisë, janë zatë djath, janë zatë mirë, kunata, shpresa, edhe atë në e shesim atë. E sa po shkon kilogrami Po, djath? alle 5 kg në e shesim, edhe 5 euro. 5 euro. 5 euro kilogrami, po. E shesim, po. Edhe për veti, me djatha, me kos, tanë kemi... Tanë kemi bio, 8 lopa. 8 kg, po. Edhe love e qesëm se shtalba. Shtalba që i ke Po, si pjekim. kultivu vetë. Se e kom një orë, e kom një orë si e kom mjell me, e kom marrë një korë liva, do më thonë. Një korë liva e kom marrë, i kom marrë 160 dënë që i kom marrë, 160 dënë që i kom marrë son, ndërsa e kom mjell me 10 të shoqë, që i boshtare për me shtalba, but, për me pjek, në për qesëm love shtalba. Edhe ja qet lopëve, do Po ja me qes thonë. love, tash, ja qes love se ky nuk dihet ta pjekë deri në dhjetor, se mjell pak vonë, din? Je për ja qes love në 55 ari, jem ka i korë këtë me drapën dorës, jem ka e bi love. Rënia nuk po dojnë, nuk po me punu çdo punë se bën me vullnet, është i suksesshëm 100%. Unë se një marrë me majt lopën, me e plejt, për shembull, tana punë që e ka katuni, me liruaren, me korr me drapën, me vjel pasul, me qëru me dorë, tana punë të fshatit unë i bëj. Për mua asnjë punë nuk e runë, s'ka të domthon kallaj për mua. Të kam vullnet të jashtëzakonshëm. Mu çat ma shtet syni, unë e bëj. Nuk ka se bëj ata se bëj këto. Gruni orave tona, gruni prodhimi janë, është orave tona. Jo s'po bleshi kur gjo, Na veç ne blesh me çokoladë, të për qefe, dhe me unë çokoladë, të sa në s'blejmë ne. Bac, rinia sot i vjen marre me punu me bujqësi, me blegtori. A ki naj mendim ose naj mesazh për ta? Pa Që s'është turp me punu. Rënia nuk po dojnë, nuk po me punu çdo punë se bën me vullnet, është i suksesshëm 100%. Unë se një marrë me majt lopën, me e plejt, për shembull, tana punë që e ka katuni, me liruaren, me korr me drapën, me vjel pasul, me qëru me dorë, tana punë të fshatit unë i bëj. Për mua asnjë punë nuk e runë. S'ka të domthon kallaj për mua, se kam vullnet të jashtëzakonshëm. Mu çat ma shtet syni, unë e bëj. Nuk ka se bëj ata se bëj këto. E, a, sa janë konë t'vshtira fillimet për ty? Pa fillimet e konë shumë vshtira, se kur erdhe mas lufte, erdhe më djegën e të pjekun, zero, me vllat vramë dëshmorë me tana, pe e nisën 5-0, ka pak ka pak, 5-0, mu me shku dhe të zhejt, tash, atë, këta dalë. Pe asë Cilat janë synimet e tua për të ardhmen? Synimet e mia, do me thonë, unë e kërkoj tash shtallë ku maru, atë, po e kërkoj nga Ministria e Bujqësisë një traktor, se traktorët janë vjetrum, unë i kom 45 vjet, traktori ka 0 vjet, do me thonë, ma vjetër traktori se unë, e kërkoj traktor të ri me Ministria e Bujqësisë e Kosovës. Tash kemi me shku me këshyr pak edhe traktorin edhe Po, arat po, edhe... Po, tash, tash jemi... A shkojmë Po, po? po shkojmë tash, në arë me ligru. E qëtë qa kemi, Këtu bac? e, këtu e kemi, e kemi grunin për kafsh, i kemi një 160 tash gruni, 8000 kg gruni kemi, ja blujmë lovat e kështu e bojmë ballgur, ja qesim dimit apo. Edhe grun për vete kështu edhe. E grunin a, a e blen apo e Jo, kultivoni vetë? Gruni, gruni orave tona, gruni prodhimi jonë, është orave tona. Ja se blej. Bac, jo s'po bleshi kur gjo. Na veç ne blesh me çokoladë të për qejf, edhe me unë çokoladë të sa më zblejmë ne. Ja s'kem. E qysh po muni me ja dol se po. gjithë të sene gruni, shtalbat, misri. Po tana fëmijët vinë me punë, me përkushtim vinë çdo san vinë me përkushtim. Kur nuk përtojsh bëhen tana. Tana bëhen me, me punë. Po më vjen mirë që po ki që ka të shumë vullnet për edhe dashni për krejt të punë që po i Po, po e dash punën, po e dash punën s'ki kurgjo, duhet me dash mas pari punën, të kur e dash punën, puna sjell do me thënë rezultat 100%. Se pa punë kurgjo s'vjen prej qiellit. Po duhet me punu, atë Zoti ta fal bereqetin e shnetin tanë të mirë. A shkojna pak e po, këshyrim po, traktorin po, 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 shkojmë traktori. Edhe traktori së ndjenë të rregull, traktori veç që ka pet me shku do me livru atje në arë. Aty kemi një brazë me livru një hektar, për sot e kemi, një hektar, sot mundëm sot, atë tjetër nesër. Okej. Që traktori është IMT 560. Po në gjendje shumë mirë. A po të punon hiç? Po, mirë ka punon, jem ka e maj, e mirëmbaj, e mirëmbaj me baj, me servis, e mirëmbaj, ve. Tash je tu e livru oren për me mjell grun, apo? Po, po. A ne a provoj edhe unë pak? Po, mund të livru, nëse din po lë. Po, të provoj. Edhe? A, a dita na i qysh o bac? Po, a? Këto do me thë ki me përgadit me mjell grun. Allah ile a dita me livru. Vallaj, për sot e ki notën 10, qa? Shumë mirë, a? Shumë mirë. Shumë bukur. Se pa livru që 5 vjet do më ke livru fort bukur. Tash po shkojmë atje me shke pak pleh atje me të fort po. Shumë po. Po shumë mirë. Tash je tu e livru oren për me mjell grun, apo? Po, po. A ne a provoj edhe unë pak? Po, mund të livru, nëse din po lë. Po, të provoj. Po, po, atë e nalë pak. Hej, a a do të prek nga i kënë ato? Aty, si nevojë, sa lërej. Ti që të me parë, atë. E këtu bashkë për sen? Ka mi prek sen? A me, a me, me, me hec, me prek që ato? Shtash, a? Ma, ku ta shtin pore? Ah, okej. A dita na i qisha? Valla për marrë ka vetë. A, a dita naj qysh o bac? Po, a? Këto do me thonë ki me përgadit me mjell grën. Po. Këto do me thonë një hektar tokë ki me livru, apo? Po, po livrojmë të për punë mos, mos u bo baroje, se dhe muje kusur, nuk o vakti grunit, dhe në tetor, në afatin optimal. Veç me përgadit. Po, jem ka du me livru, atër na vi bi frezë dhe përgaditi. Ka 10 tetor, do me thonë, e mjellë grën. Allah hile a dita me livru. Vallaj, për sot e ki notën 10 qa, shumë mirë, a, shumë mirë, shumë bukur. Se këm provu asnjëherë. Kura? Jo, hera po. E, unë mësova të më fshatin ashtu të gjave të shale me livru, mirë ke livru. Se më pa livru që 5 vjetë, do më ke livru fort bukur, fort bukur. Tash po shkojmë atje me shke pak pleh atje me të fërk, po. Do me thonë punën e plehit e shpërndon ti me Po, e shpërndoj me dorë se nuk përkem mekanizëm bujqësor. E për atë arsye duhet me shke plehin e gjove me shke me dorë. Se s'ke mekanizëm bujqësor, munge, mungesë mjeteve bujqësore, unë të na punë të bëj. Kur ki vullnet nuk ke kur gjë nuk po luhet. Kur ki vullnet, kur s'ki vullnet, po s'e hiç çani. Për mendimin tam, kafe luksus, ku ngjet njëri bukë me kap punën, me kap furkën, me kap drapnin, me kap atje me vadit, do më thonë me po të na punë. Se kafe s'u kurgjo. Këtu pa tash jemi ndarë, do më thonë, këtu drejt për drejt ndarë, do më thonë, jem ka shkep me plehin me, me të furk dorës, do më thonë, për arsye se s'ke mekanizëm bujqësor. Po, gjë esperonas për Do me thonë, pak në lëkurën tonë e batë, që krejt të punë i bën me dorë. Punë e ronë, po prapë se prapë ja del edhe. Po, po, po. Tash unë e kom vullnet këtë qëtarë, për atje dhe në fund të gjysë këtjere të 5 hektarë, kom e mushë të me pleh love, atë me levoj mjellë grën. Ato jem ka liroj, e këto e mushë të pleh gjosë. Përkundër dashnisë që e ki për punë të fshatit, prapë është lodhje e madhe dhe stres shumë i madh. Vallaj, unë, unë, po, po. Unë do më thonë për sa i përket stresit, stresin e kom 0%. Jo një, po 0% e kom stresin, pse ku ta donë punën nuk ka stres. Stresi jo, po lodhja. Po lodhje, lodhje, po, pas lodhje, As lodhje nuk ka se lodhje, jemi, jemi një bukë, do më thonë, ha bukë natën, gjudisë në promi, një bukë, s'ka lodhje. Kafe për mua është luksuz. Po prapë është... Unë, unë kafe... Me dorë, me shpërndona. Po i kunët ka zohet ti... Me i kry krejt ato punë me dorë. Unë të kallzova te gazetare, lojët e nderume, kur ki vullnet nuk ke kur gjë nuk lodhe. Kur ki vullnet, kur s'ki vullnet, po s'e hiç çani. Ti po thu që kafja është luksuz. Për mendimin tam, kafja luksuz, ku ngjet njëri bukë me kap punën, me kap furkën, me kap drapnin, me kap atje me vadit, do më thonë me bo të na punë, se kafe s'u kurgjo. Buka është çfarë është. Këtu pa tash jemi ndarë, do më thonë, këtu jem drejt për drejt, këtu ndarë, ja është i ronë vëlla plej. Këtu drejt për drejt ndarë, do më thonë, jem ka shkep me plehin me, me të furk dorës, do më thonë, për arsye se s'ke mekanizëm bujqësor. Pe shkepim plehin me, me të furk dorës. Se nuk ke mekanizëm bujqësor, duhet me të furk, do më thonë, me shkep. Po, këta dhe pleh të stalë, pleh love. Jo, pleh kimik nuk përdorim, këtë do më thonë që i kemi, i kemi bio, bio natural, këtë do më thonë me pleh, me pleh të love të shtallës. Edhe kërkojmë nga Ministria e Bujqësisë të drejt për drejt nga fshatra Rashiq, me na jep një mekanizëm bujqësor në traktor të rinj, në një maqinë me shkep pleh se ne jemi tu shkep me furk. Jo, ja. Jo, s'kom aplikuar se Ministrisë Bujqësisë, në komunë po, a në Ministrisë Bujqësisë s'kom aplikuar se. Hera po është tash si duhet me apliku se jetë kësmet. Për në mekanizëm bujqësor në traktor në san. Ata ata provoj pa. So në çdo punë e bëjmë me vullnet. Ata provoj. Po gjë esperonas për. Po pak e ron, po. Mirë, lumë të duhet. Po, po. Me thonë, pak në lëkurën tonë e bacë, që krejt të punë i bën me dorë, edhe koka për i me, pak problema. Punë e ronë, po prapë se prapë ja del edhe. Po, po, po. Tash unë e kom vullnet këtë qëtarë, për atje dhe në fund të gjysë këtjere të 5 hektarë, kom e mushë të me pleh love, atë me liroj mjellë grën. Ato jem ka liroj, e këto e mushë pleh.